Përshëndetje dhe mirëse erdhë në emisionin Aventurat e Julit, dita 89, është dita e parafundit sot, ka edhe një ditë akoma, nëse në ditën e 90 e mbarojmë sezonin për si vjen. Këtu jam me mbretin e misrave, me Anin, që njëherë në kohë ka pjek misrat më të mirë në Shqipërinë e Jugut. Ky është kushërri im, Ani, që më shikonte në televizor çdo ditë, rrinte pa afjetur djali botës, i thoshin flimor djalit, ashtu jo, thoshte do shikoj. Flimor e ngrihin ah krevati kështu do shikoj Julin. Edhe sot Ani do lëm këtu normalisht dhe ne do vemi, bëjmë autostop në Palermo. Në Porto Palermo, Palermo është në Itali. Në Porto Palermo do bëjmë autostop. Ky është plani i ditës së sotme. Të shohim se ç'do bëjmë. Thoni një përshëndetje. Përshëndetje. Kaq. Ikëm për Palermo. Ja dhe plazhi Kashtës në Borsh. Unë nisëm në këmbë për të bërë autostop. Bashkë me mua është dhe Viola me Ticin. Gati? Gati. Gati. Ikëm. O Viola, po këputën prap këto moj. U tha se u rregulluan. O ato flima ti te rruga. Ti hedh poshtë fare. Hë? Ti hedh poshtë fare. Ehe. Shi që i bën vajzë botës. Do i vëm një rrip shapkës na poshtë. Ti mos të dalë edhe ta rregullojmë se kot si blem 2 euro kur i blem Greqi. Jemi harxuar. I vëm një rrip kështu. Tek. Edhe një. Ja, kështu rregullojmë shapkat të... Po bëje kom atje se... Bëje se ikëna, bëje moj kom. Si ka bëj kom, prisqë. Po pisqë, si i thonë. E do që i përbëlloj. Po se këndez moj, pret kot. Po nuk qive do nga vata. Ja, e vë kot atje moj, se këndez. Kam bëj gjithë sa duke më ledhë rigon. Hajde se puna vinë makina, do ikim atë makinë atje. Me këpë, ti temi. Apo duhet vinë më të thufë. Nuk e ndezet atje. Ska e le ashtu, le të vi vërdo. Në hije, më në hije. Në hije, më në hije. Burrat ku vendojnë, pika që su bie, se na gratë rojnë. Jo, la këti, këti, me këtë do vim. Me kë? Këj e të se na kja vash, hajti bi me kë më mirë, se sa. Së bënaj. Hajtë, do dalëm, tani. U pika po vjen një zezë. Po vjen një zezë, u pika, jo, si pim në zezë, se është tërsë. Nuk hipi në zezë, jo, zdua. Qa, tani, stili për të bërë autostop, është që mos t'i është atje në mes lagjes, atje mund vend deri në fund lagjes, të dalësh në fund të lagjes, dhe të gjitha makinat, jeta, që kemi? Të gjitha makinat, do i kësë, dhe dërsa jem fund lagjes, ku do vesh, do i kësë më të tje, kështu që ne dalim e këmë në fund të lagjes, duke shijuar dhe plajin e borë, që qështu e ka më bërë të plajin e borë? Dalën gratë e botës, ka ndalë gjyro, lahen. Edhe, do vemi për në Porto Palermo, duke dalur këtu, ja një makinë, ngrej dorën. E ka plotaj. Kish fut kamardare mbrëna. Ngrej moj. Fute, e një ta mrati. Së të pa heqë. Ska, jo, së kishin vërë. Pare. Si të bëni dush falas në borsh. E ndaloj del në botës. Shishit. Që thot? Po, po, erdhë më. Erdhë më, hajtë e ti cik. Ti do ulesh para. Ok. Tjeta. Do një të qikë të mbrëma, po, në kësë të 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 Okay. I lëm dhe shapka të botës të bagaj. Si hapet këmë? Opa, e fotëm. E, mbyllëm. Faleminderit shumë që na morët. Ika. O, nuk të nevojnë që për ti dhe shumë lirë. Faleminderit. E, morëm... Tani jemi prapë në borsë, do thuash ti. Pas një 4-5 km. Po tani jemi të karburanti, në fermë. A vash më që kalon rrugën kështu si kur e në Gjermani, e kjo nëse do ndaloj njërëzit. Te shtipin këtu, moj. Te shtipin, more veshë. Tani nga kjo, a? Tani, poshtë fare që plajë atje. Lartë në cep atje është vonja që ishim pardje në mëngjes. Atje është qëndra që është i dzori, pos duket që është pas pemës. Gje madhe që duket që kë një vëndi vogull, është. Këtu është ferma me karburantin, që i thonë e ndryshe që azim pali, po ju mos si dioni këto gjenë. Na vete, moj. Atje dhe bësho. Ka rigon, e mirë. Shiku vete vajzë bëtë. Qëto më jetje se do në zënë? Hajde më se do të hanë qënë të ndaj. E si shtoshim, këte është rruga që ikën për në Sarand, këte është rruga që ikën për Himar, edhe këtu, për ata që duan të venë borsh, plash borshit, shi, të zdu këtë fare që këte është, këtu ndaj pushusit, nuk e din ku është borshi, se kalojnë këtë rrugën edhe s'këte e fare këtu. Se s'kuptohet, shiko, s'kuptohet që ati është rruga për t'iku. Ikin drejt të gjithë, janë në këtë rrugën atje, po keni kaluar këte e keni parë, ose po këni janë Saranda, ikni këtej... Ja si bëhet autostopi. Rindy vajzat e botës atje, u këthyje, u këthyje, u këthyje.
Kur se unë bëj si kur nxjerë fotografi edhe sa vinë ata, hopa, hitem, jam dhe u, them. Që të ndalojnë ata, stil vjetër, kuj, kuj. Po vjenë me selfie. U këthi e shpet ati. Erdi prapa e tipi me selfie? Po. Oh, oh. Na, vetë mërë dërbar. E pa malore ati, e ndori keshë. Ali botës e quen se është, jemi në këtë. Jemi në Amerikë këtu. Kemi në Australi, për në surfing. E Palermo. Vim dhe ne, mama. Hopa. Shishi. Na, vetë mërë dërzi. Që kisha të shkopa shtu. Bën bota. Edhe ne bëjmë akoma autostop, sa të prapa metrë. Bëja mëj, grej mëj dorën. Po jo si kur te vrasim, futu mëj bërdan këtu, futu në rrugë. I dalë më para. Futu mëj në rrugë atje, i delë për para, dhe vras tjetëri. Opa, e thot maj atje, i thot. Ah, more, do ngellim i këtu. Ja borëshin nga lartë. Na më orën bivaj za një. Dë? Edhe këto dhja i kisha. Katër. Erdhëm, kjo është Porto Palermo. Dhe atje është kështjela e Porto Palermos. Ky është plazhi. Ja plazhi i vogël i Porto Palermos. I qetë e i bukur. Ky këtu është. Në borshi jam, vëlla, nga doje. E ne në borshi bëjmë fotografi, që ti bëjmë, shikojmë peshkatarët tu. Po mire kam. Mirë, mirë. Ja peshkatarë të, falem dirë. Jo, së të njo. Po nuk të njo. Kush i edhi? Cili i eti more burki, thot da jo kënga. Po jemi tri njënes, u njohëm që të bëjmë një. Ja, këshu peshkatarët, hapin rjetat e tyre. Rjetat boshen, s'kan kokër peshku. Po po i shpleksin. Edhe në qoset u lodhe, rri këtu, ke krevatin këtu, në antë plajit, ja fut një gjumë një 2-3 muaj, asë qëra, asë ke nevojt për pagua, asë i gjë. Ja ku e ke, direkt këtu, në antë plajit. Ose po do, për dhe kanoen, me dy veta, po ku ta gjësh njeri unë e dytë. E vështirë sot në ditë nësot me gjësh njeri dytë, që t'i japë vargës një lojë si t'i ja. Tani, kanoja është, kur ke duar e s'ke kam. Edhe këtu është plajit. Dhe direkt këtu në antë plajit, ka dhe plash tjetër nga nga tjetër normalisht. Dhe këtu kanë vënë karavanet e tyre, shtëpit e tyre, lëvizëse. Të gjithë të njerëzit që vinë nga vëndet e huaja, nga Italia, thonë Targat për shumë. Këtu, në këto makinat e këtë të tëra, ku ta gjë i ziu një makin të tjilë? Të kemë dhe u një shtëpi të tjilë, e ta qoj ku të dua unë. Nese, ne dovemi tek Kalaja, si për të shikojmë se qëtot Kalaja dhe qëbëhet atje. Ka dhe një vënd për të ullur që se lodesh. Në një vend për të vazhduar në që se nuk lodhesh. Dhe të porta e Kalas, shikon një tabel që thot hyrja është 100 lek të reja. Pra, 1000 lek të vjetër, hyrja, në Kala. Filluan prapë në histori shqiptare. E pe tabelën, 1000 lek hyrja, në Kala. Nuk është gjumë, e japë mor 1000 lek që nuk është të zinjë. Po puna është që ta japësh. E ka bërë, Ali Pashaj. Kalan, edhe ne tani vim në 2017, në 2019, shtreq kemi tani, edhe mi duam lek për Kalan. Si mor do lek ti mova, kush jeti? Bu jam shtetit, do me ka vjet njëri shtet nga shtetit tjetër, Kalan, edhe japim lek ne, pse do japim lek i që bën, gurës bën, gjës bën, mirëmbajt gjë, që mirëmbajt i të bën, si kur ka, si kur mollën në gjë brën e mirëmbajt, do vadisin, s'bëj një gjë, edhe duan dhe lek. Të gjithë turistët që vjen këtu, dhe t'pakojnë 1000 lek, 1000 lek që mirë, zë, thua, Qështë kjo filozofi e kështu? U se kuptoj? Pagu është lek për Kalan. Kalaja është gjë shtetërore, është e të tërve. Shtetërore zdo me thenë edhe me shtetit, o do me thenë e të tërve. Në këtë Kalan e bukur, Turku gjithë këto vjetë është përpjekur ta sundoj, po asë njëherë nuk e ka kaluar. Imagino Turqit e tërë, gjitha ta veta, gjitha jo ushtri, gjitha otomanët, edhe kësaj Kalaje s'kishin që i bënin. Po, unë jam Albanos, më vla. Jam Shqiptar në borshi, nuk jam Turku. Po së mërë me mua me këto gjëra, se unë 1000 lek për Kalan nuk e paguaj. Dhe, jeni duke parë emisionin Aventurat e Julit dhe jemi në Kalan e Porto Palermos.
I lash shapkat poshtë, po tani shapkat çdi bëjmë. I rregulluam 3 herë sot. Po lam. Kjo është kalaja e Porto Palermos. Dhe ta dini herën tjetër i do futeni palek në kala. Kush ua ka mësuar? Ja ku i keni gjitha këto, me një pamje të bukur nga kalaja. Këte shikoni detin, se vinin turqit, po mos vinin dhe ata nga Venecia, se ishin dhe piratët e Venecis. Ja ku jemi, te kalaja e Porto Palermos. Bëfshi qef, se unë qefin tim po e bëj. Episodi 89 sot, edhe një episod akoma kemi nesër, edhe mbaruam këtë sezon, atë tori prap do bëjmë një emision tjetër. U futëm në kala. Mirë, tani, kjo është kalaja e Ali Pashës. Ali Pashë rumë, 4 e kështë edhe me e vraj. Thoshtë e kalaja nëmër 4, këtu nëmër 3. Ky ka qënë Ali Pashë. Ky tipi me të spiqë ndorë, shikoj e qikë? Si ka qënë? Legenda thotë që Ali Pashë, që këta shqiptarët me fustanel atëhere, që greku i tregonë si grek, po këta shqiptarë kanë qënë, edhe Ali Pashë ka patur 7 gra. Gruaja e fundit, gruaja e 7, e kishte emrin Vasiliqi. Edhe që 14 e vajza, aq që edhe kur vajtën ta vrisnin në fund, e zunë të ishulli Janinës. Vajtën atje dhe të ishulli Janinës. Tjeda. Edhe atje e vranë. Vasiliqi nuk e vranë do të se u futë në domën tjetër. Kështë thonë. Vem të eksplorem që këte nga nga tjetër. Jo se vërtet, donim të eksplorim këta, po nga që doli roja atje pa hello, tha kështu. Hello, i thashtë, po që doj, thashtë, hajtë shëndet. Më basë në paj, që futa, kuj mamë taj gjithave të gjuhutën edhe një mlekshin tërë. Kjo këtu është taraca e Porto Palermos. Kur futën njeri këtu, shikon taracën, shikon flamurin shqiptar, që Ali Pashaj që nga të pare, që tha, unë dojki, përëndoris turke, e mba se s'kishte ide në Shqipëri si që shtani, por kishte ide në një sundimi, jo, otoman, dhe një sundimi vënda. Sta pëse mos jemi ne mbretet e njëri tjetrit, po t'jen këta tipat këtu, otomanet. Që në gjëvën të bukur që ka bërë kalan, Aliku. Oh, tani, linë pjotja, që kur të zbresëm nga roja, ti thomi që kemi, opa, i ka për të zbritur, apo të zbresëm prapa ndë nga hipëm. Kështu hipet në kala. Të dini turqit se si hipe këtu, do këshin hipur e do këshin zënduar. Po turqit s'marrën vesh, se si dini këto gjera ju, kur t'vini herën tjetër, mos e mbështetni në asnjë mënyrë këtë diktaturë barbare, sociale, të, që duhet paguash dhe për muzeen dhe për këto, mos paguani për muzeen, s'ngelet njeri pa punë, mos keni frikë, hajdeni, se këtu e keni digjithën. Bëfshi qef. Oh, qa dili. Hajde Viola, se të bëjmë autostop. Ja, ka dhe qenë. E gjetëm njërin, me qenë. Unë nisëm me makinë e botës për në Himar. Himar të bëjmë? Himar. Himar. Kam futur bagajsh, port bagajsh këtu mua. Se do lim në vënd parë, kemi guri. Kjo është qeni. Sjeka? Guri? Guri. Guri, ku është? Guri. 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 Bravo, Guri. Kjo është Guri. Guri në kemi lënë në vënd parë, mua futën bagajsh me... I ka jetë akto gjëra. Dhe po ikim autostop të vemi. Shkëm dhe Himarën, se mos shohim Himarën, nuk e ti kush dhe shohim. Po. Hajtë se të vemi. Erdhëm në Himarë. Në këtë korrik të bukur Himara që nga bosh fare. Do thua është kjo është... Si thonë këti? Lamani thonë? Ne, Potamës. Kjo është Potami. Po Lamani ku është? Mandej? Lamani është ande nga Palermo. Mësëmi që. Mësëmi që. Jemi në Potam të Himarës. Himara që këmë tutja. Himara është dhe kjo në fakt. Po është Himara jugore. I thonë Potam. Edhe i thonë Potam këta këtu. Edhe... Kokrë njeri u më, shi. Një ka është këtirë për misa atje, po piqet. E nuk ka njerëz më Himara, më shumë kanë borsh. Plus që kanë rërë që të ngjitë këmbes, bën kjo, hajde në borsh, mos hajde në Himaru, a thamu. Po, bosh, betu. Më erdhi mesazh në telefon, welcome to Greece, thoshte, mirë se erdhi në Greqi. Sa u futëm atje të kthesa, mirë se erdhi në Greqi, erdhi mesazhi më, vërtet. Po thash, mos merë njeri në telefon, se më iku kartë e telefonit, o? Me zi e hodhe më ofertën. Welcome to Greece, thoshte, në tërpruan, bo, bo. Ja dhe këtu të delfinët, thot, willkommen në gjermanisht.
Edhe kanë vënë ca dru këtu që doja të vija dhe u, po si kanë vënë. Thot, Saranda këtu, 34 km. Amsterdami, s'ka kilometra. Tirana, 208. Dresdeni me Z, 1131. Duhet me sajo. E, s'ka gjë, pa problem. Livadit, e... Piktoria ka fajnë gjithmonë, se ka i zoti. Livadi 3 km. Vlora, sa kilometra është Vlora, se thot? Nja 60 e ca është, po 68. A, po të vemi një më tuti, anë e të bëhet 69. Po Gradec 175, Korça 104. E, ke ndryshuar edhe i more me vete, mirja bët. Paris, Lov, kilometra, e vunoja 9, edhe Joanina. Po Borshin se keni? Borshin. Nuk, se ka në qefë Borshin këta. Ashtu, e? Jemi na i mara pedhimu, si jeti na po. Na i mara pedhimu? Vete Allah. Mirë, e po. Bukur që nga këtu, e keni bërë bukur. E kanë bërë bukur. Më thanë e fkaristo, thanë, po ecë. Ecë, më thanë e fkaristo. Se ka në qefë Borshin. More vesh, se ka në qefë Borshin, hajtë se u atregoj u tanë. Se ka në qefë Borshin. Shikoni i mara këtu, shikoni. E fkaristo, thanë, se kemi qefë Borshin. Se ka në qefë Borshin. Tregon vlaj. Shi më rëzi kanë hedhë me turinë e në borqë, s'ka në qefë borqë. E shikonë, shi, kanë hedhë sheshit. S'ka më dhëman, himare i kanë tjerë krevatet për jashta o viola. I nëzërë më në gjatë e krevatet, shi. Kam fjetë, thot, bajze botës, kam vetë përpushim e himare, thot. Po ku fjetë e në plajë, kanë vënë atje. He, bela e madhe. Po si, për qëri kanë? 20 euro nata ato. Ku t'i pëzaj kanë të rrinë njërzit, të rrinë vetë zotët, se këtu plajës nuk ka, shi. Shi, bo, kanë vajtë në borsh për këtushime. Erdhëm në supermarket në Himar, edhe për qudin time, qmimet i kanë me lek, nuk i kanë me euro. Shishi. Kanë me lek, mo. Thot, 270 lek, thot, nuk thot 2.3 euro. Ua. Qudi e madhe. Opa, motoristat nga Belgjika. Hello, Belgium. Na veni atë vrare, na veni. Shtoni në Shqipëri, ne ku t'ikim ju me zivini. Tjeta, si gjyshe atje për poshë. Ja, Himara. Si thonë Himarës greqisht, o Viola? Po, di unë, s'di greqisht, unë. Himari thonë, ata. Himari thonë, po ato se që kanë sa kërë. E, i thonë Shqimara, ata, po ne zi. Ja, Himara e veri, dhe. Ja dhe shëtitorja e Himarës. Në plajin e Himarës. Me 10 vetat të maruar dhe. Ja, unë tjerë Violën, Violën zirë mua. Hello, Viola! Viola që ka live në Instagram. Gëzohet që ka arna në Himarë. Po, e la pa. Bravo, Viola. Tani shiko, po të nëzirë është këtë gjë nëzirë atë që delë në Instagram. Dalëm një herë që ne të dy? Po. Që të dalë e të dalë është ti? Po. Ti jemi këtu? Ja, si që ke nëzirë tjeti, po të nëzirë unë amra pa që. Nuk dele? Në gjeri marën. Si, bëhet? Po ta kthej kamerën. Instagram reception. Ta kthej kamerën. Po ta kthesh kamerën ti. Ua, po dalim ne një herë mirë. Ja kthej një herë. Se s'e di njerëz si bëhet emisioni. Kthejmë. Po prit, mos e prit orë. Fute kokën atë. Ja se si bëhet emisioni. Jemi këtu. Kjo është kamera. Po s'duket atje më. Po si më të mazure. E nxiu fare. Shi çka bër. Po dua ta shoh, më jo ta shohësh ti. Epa, Viola, bravo, ja, kështu bëjmë emisionin, tani, tani do vemi, ku do vemi, Viola? Do vemi marrëm... Te moli, për të bler peshk. Te moli, për të bler peshk? Po. Për të bler peshk, hajde si do vemi te moli. Për peshkun. Policia kufitare, port detar, ndalohet hyrja, thot. Futesh për në port, ka kohër njeri u këtu, vetëm një krevat pas ka atje, futesh kur duash, kalon. Dhe ky këtu është tregu i peshkut. Që qatë peshku, që si ka dhe më të këj peshku. Tu shë si pesh, o këta pod, pesh andaj pesh këte, kërka leca deti, që qaloj peshku që shkëj. A, që ka bërë bodi? E mbaj naku, që mos të prishën. Era peshk ma këto. Na vete moj, hipe brënda. Shto bëju atje në varkë, në varkë kam qenja 15 ditë. Hajde, tici, do hipim në varkë. Hajde, më hip në varkë, vur këmën atje. Re, re, s'ka gjë, opa. Hipim në varkë. Edhe, opa.
Të dashur miq, ky ishte episodi numër 89. Jemi në Himan, në portën e Himarës, jemi ardhur për të bler pesh aviolën. Diku këtu po ju lëm për sot. Faleminderit që na ndoqët. Na pa të shihim në një tjetër kështjell. Kala, pa bilet, siç bëm atëherë në kalane Beratit, që shihim gjithashtu pa bilet. Nëse do të shikoni ato episodet, mundi shikoni gjithmonë në Aventurat e Julit në YouTube ose na ndjeni në Facebook. Çfarë dëmë? Pekto. Faleminderit që na ndoqët, që jemi nesër për episodin e fundit.